Vajza simpatike më vuri në mendime. Oj, nona ime, oj. Kush e mban mend atë vjershën e Çufos? Ti pastron e unë bëj pis se ke radhën e pastërtisë? Toni e sigurt që po. Riço, ça ke bo, mirë? Mirë, shyqyr zotit, si ke qenë ti? Po Xhimo, çfarë bën vëlla ti sikur vjen nga varrezat mor Xhim? La. Më la. Më la gjyshja. Xhimo. Ma, ma, mos u mërzit vlla se. I ka jeta këto. Po Xhimo, po si ndodhi, mor? Po. Po. Po si? Po si? Ta them, si ta them vlla jot. Ne, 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 po, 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 Po shifshim ndeshjen Italinë. Edhe ku, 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 kur boni golin Italia, opa, unë gërthita, edhe u tremb e shkreta, infarkt. Ta, ta, pa, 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 Xhimo, pa. Po si mor Xhim? Infarkt kështu e? Në zemër? Ti jo, Riç, jo, te kyçet. Po zemër më tarallak ku ka infarkt tjetër. Mor Xhim se më treme se do e kishte pas punën keq, po ta kishte pas në vend tjetër, po. Po mirë mor Xhim, po. Ndeshja sa doli? 3-0 doli. Po, kush i boni golet mor Xhim? Kush të të pëlcasin tarallak mundi? Mu ka vdek gjyshja ti më pyet sa doli ndeshja. E kush i boni golat? Hajvan. Mos u mërzit mor Xhim se. Ti ke gjyshen tjetër akoma e gjallë. Are, ti s'e ke në terezi, më duket, ra. Mirë, thotë Riçi, Xhim. Shiko anën pozitive. Ke akoma dhe një gjyshe. Gjithsesi, ngushëllime dhe të rroni ta kujtoni. Ore, për të rrojt, do rrojmë gjithë ne? Po ça t'i bëjmë asaj që s'ka ik akoma, më fal, asaj që iku. Aha, pa, pa. Sa vjeç ishte, mor Xhim? E re, Marton ishte, për e re, më gocë e vogël ishte. Për 95, për 96, e oh. Pa, për dy ditë kishte për të bonë ditëlindjen, e kishte nda mendjen që të vinte këtu te ty me shoqninë e vet. A këtu ta mos fol. Shkreta. Po, shkreta. Mos mos u mërzit Xhim se ne do kemi gëzime të tjera që na presin. Ja, kemi botërorin përpara. Po! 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 Kush do ma bëj përsheshi me qumësht mu more Riço? Mjes. Le, mos më fol. Po Xhima, e di si ndihem? Sikur me më pas vdek tezja ime që, që, që s'kam fare, burrë. Je shumë i ndjeshëm, Riço. Gëzime troni vetë. Troni ta kujtoni. Tilla rasti është për blesh o çuna. Po. Po tona që i ka vdek gjyshja Xhimit, s'duhet me thonë se do na helmosësh dhe neve, më. Ora, ajo skedina që vumë mbrome, a e ke kontrollu, Xhimo? Na kalon vetëm Sevilja. Ekip legeno. Po, po, po pse s'e mbrojte mër Xhim ti, ndeshje të funit të kisha atë? Po pra, këtë burrë, po kishin ardhë të fisit edhe unë po rrisha aty. Ma, këtë, sikur do ta njallsha gjyshen. Le, mos. Gabim, Xhim. Shumë gabim, Xhim. Mm. Sepse skedina nuk do t'ja di për gjyshet tonë. Skedina është e ashpër. Është është si të presësh një pikë ujë në mes shkretëtirës mër Xhim. Ke daj. Shumë gabim. A të kishte qenë jeta skedina, po ta kishim mbrojtur dhe atë pa. Edhe këtë duhet ta pim për respekt gjyshes? Jo, a e kërkova atë? Jo mër, nuk e kërkova më burrë thashë është Është si të presësh një pikë ujë në mes shkretëtirës, jo një gotë ujë çezme. Fal po. Refleks profesional. A lum si ti, që ke ikë për lesh. E u zot beti që kam ikë për lesh unë? Mos paça njeri në spital. E, po, Rixho, po mi mëlla, po ti pse nuk erdhe me morë skedinën ta mbrojshe? Po, menova që po i rrin gjyshes s'ke kohë ka mor Xhim, po. Që do t'i poqe të koka unë asaj, do t'i kudulica komët e? Ko të vla, pse s'erdhe, vla? Xhimo, ashtu ka qenë e shkruajtur. Tamam. E, po ti e more vesh që më kishte vdek gjyshja mu? Ba, jo. Pastaj, edhe sikur ta merrja vesh, ti Xhimo e din që unë jam tip gallastrofobik. Po. E, edhe kam siklet ndaj këtyre vdekje gjysheve, kështu që nuk do kisha ardhur. Justifikime, ja. Jo, mo jo, se nuk justifikohet e. Jo, e njof mirë atë unë. E, atij moca i vdiq, që ia shtypi makina, edhe nuk i shkoi në varrim. Mm. Po nejti këtu te ty, e gëlliu gjithë natën, apo harrove ti. Po jo, mos harrova unë se. Bile ca ditë ka kap dhe skedin, ka qeras gjithë lokalin. Ça, ça skedine mor burrë, ishin lekët e qokave. Qoka për një mace. E kishte si rob shpije ma ti budalla. Ky është ters, tono. E po të ndodhin dy terse, mrena një dite, është tashi me i marrë ato valixhet që ke, e me shku m'u mytë në det me gjithë kreditë e bankës. E, po pse nuk shko m'u myt ti me gjithë ato kredi që ke? Kot. Ore kisha shku unë Xhim, po unë i kam dhonë llafin atij djalit që më ka dhonë kredinë që s'e boj atë punë, po. Ah. Si bë kot ky tash. Pastaj, ore, ku ka det Tirona jere? Pa Durrës më shkosh. Durrës shkosh. Durrës nuk shkoj unë, jo, jo. Po pse? Po pse kështu? A më ka thonë sa Susam Guri mu që është det i ndotur. Sazan, Sazan Guri. Ku do me u myt ti sipas teje? Në Korfuz. Pastaj nuk kam lek plus që përtoj. Një doppio Fernet jari. Po. Tom. Shumë fytyrë paqësore ka ajo plak. Po? Dopio Jack. Sa vjeç je ti? 26, pse s'dukem a? S'ta mur syrin unë ty? Po? Haj tung. Dhe s'jam 26, 16. Ta holla. Përshëndetje. Përshëndetje, nëse mund të ju shërbejmë ndonjë dopio whisky, ndonjë dopio fernet, ndonjë dopio Jack. Një dopio qumësh. Po. Reston mbani, tu. Gjimo, ne vetëm kafe mund të pimë sot? Rasti i vdekjes ku është? Kush? Rasti i vdekjes ku është? Ah, po. Të rroni vetë. Oh, faleminderit. Shumë faleminderit. Të rroni vetë. Si ke qenë? Mirë, faleminderit. Në shtëpia si i ke pas? Gjithë mirë. A keni qenë mirë gjithë? Gjithë, gjithë mirë. Punët mirë? Hallet probleme? Shyqyr. Mirë, përgjithësi mirë. Shyqyr. Eh, eh, ma zoti. Dhe juve, zoti ju lashtë shëndosh. Po, po. Të rroni vetë. Se zoti ndonjëherë të mirët i merr. I merr valla, i merr, i merr për vete. I merr i do nalt. Eh, Ju bëftë mirë. Faleminderit. Se ka vu njeri në buzë, pije, e ke kështu. Të rroni vetë, ishte burrë i mirë i shkreti. He, burra, Dallim gjithëve. Vëllai, burrat mirë jemi të gjithë ne. Po mu më ka vdek gjyshja. Pse s'jeni vëllezërit e Pajtimit ju? Jo, jo, si... Jo, jo, unë jam nipi i Razijës. Më falni kam ngatërruar vdekjen. Jo, jo, se tashi tre terse me i ditë i kom shumë shumë problem vëlla jot. Nuk e përballoj dot. Kafen e ke nga mu, kështu që. Ne të ulem dhe në tavolinë, pa, pa të bo fjalë, s'ta prishëm, ta çumë muhabetin drejt fund. E rum të respektum, pa e morë vesh se çuni kujt je. Si të lekët më vetë. Lumshi komët. Lumshi komët që ka ardhur. Gjithsesi të rroni vetë. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Hajde prapë, ë? Ka barku i javës me Mirë, kismet. do vi. Mirë. Se ka dy vëllezër Pajtimi the, ë? Po, po. Inshallah në një javës tjetër. Tano nuk është se i bom gungën plako, erdhi erdhi vetë, ë? Po jo, më pse do i bonit gungën ju, valla? Se po, ju po, s'është se boni ndonjëherë gunga? Po që që Po Xhim, keq. A me daj. mora vesh se kishte vdek gjyshja, a? Nondaja. Po vëllai, po mo. Aman më. Vallai më ka ardhë keq. Rrofsh, Të rroni vetë. Faleminderit. Hajde gëzuar. Çe. I shkofshi të gjithë për mrapa. Mos të raftë të dytë, inshallah. He Mërton, t'i fusi dysh kësaj këtun edhe e myll për sot. Po, po, rrumbullakose. Mylle, Gjike, mylle. Mylle, tu myllt, o zoti i madh. Vallai, Xhimo, më ka ardhë keq. Ka, këto dhimë shumë, ha? Ai e burri gjonë shumë di. Ishte zonjë gru, zonjë. Qeflie ke pas nëndajën, qeflie. Ti kishe bo llafe që s'i erdhën varrim Gjike, ha? Po? Tashti... Ishin sha me nonën e Gjikes ato. Ishin bo llafe të dyja. Jo i ka mutakat më gjata, jo më të shkurtra, ne. I majtë njëse, i majtë njëse plakës vetëm po të them mund të qiky. Ka qenë në stërvitje. Po kaptin, dërë Gjike, ka kaptinën. Se njef Gjikën ti. Pra ne e bjonda e bursa. Ne se si rri, nuk i rri, në rri thot gjasme. Toka mirë se më bën në keq. Pa lesh ti ka lesh ti 16 vjeç. Jo, e bjonda i po duket ty e ke psikologjike, sa është bjond. Është edhe më unë. Është burri gjon. E, ç'është njeriu në fund të fundit, një kokrizë rëre në fund të oqeanit. Ansambli i ushtrisë i shpreh ngushëllimet gjyshes së Xhimit. E tmerrshme, sa më shumë lek të kesh, aq më shumë harxhon. Po pra po, bën gjithë këto shpenzime në fund fare ça të ngelet? Punon gjithë jetën, nuk ngelet as për të blerë një copë tokë në Sharrë. Sharruam dhe për të ngrënë? Po pra ça do hamë? Gjyshe, gjyshe në Tufinë, se është dhe lokali i dajës, afër, dhe? Jo, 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 absolutisht, Alma, është shumë larg atje. Do hamë diçka këtu në Tiranë, o gocë. Po me sa kalon kombinatin është? Po ça Sharre, vlla, Sharra është mut plot fare, vlla, nuk ka më vene. Është shumë, shumë plot, edhe në fundjavë është plot, gjithandej. Mirë, ku do e gjejmë një vend që të hamë? Po, ku do jam? Po ja me lokali i dajës e pra. Po mirë, nëse shkojmë ke lokali i dajës, ja ku zgjidhet muhabeti. Be, nuk është kaq kollaj, jo, se edhe atje është bo shumë keq. E kuptova. Duhet me prenotu përpara, kupto ti? O, se të atje me prenotim është Po, bërë po, puna? po, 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 2 milion e gjysëm lek vetëm prenotimi. Ça thu ti mo Xhimo ne me aq lek hapim restorant vetë? Jo, jo, atje e rahat, atje me 10 me lek lali, rahat të parën, të dytën, të tretën, plus frutin. Po, më thuj sa vetë jeni juve? Mjaftueshëm. Shumë. Po, tashi, kjo është është me përcaktim duket, duhet i bësh një listë atij Ka, që ka drejt, Po po. në rregull, atëherë unë dhe Alma. Një gjë. Tashi ju doni vetëm drekën apo doni edhe gropën? Ça grope thu mo Xhimo? Po tashi, po të njoh Xhimin tat, është shumë shumë më mirë që ta prenotosh gropën që tani. Nuk e dihet nesër se ça bëhet. Po ne Gjë mu. duam të hamë një drekë, o burri dheut. Aha, le Xhimo se këto e paskan kështu përkujtimore, e kupton? Tashi e keni për 7 ju a 40, si e? Jo, ne nuk duam të shpenzojmë më shumë se 40, maksimumi, maksimumi 50. Jo më vlla, ti me 50 mijë lekë hamë të pestë, e, vlla. E, Prit, prit, se nuk po merremi vesh. Ne të dyja duam të hamë një drekë. Po pra. Po, po, të të ti fol me ti se ti ti na ngrive gjakun më. Po, Skedina na la. Gjysha e Xhimit na la. Tashi edhe një gjë e tretë na duhet neve të marrim fund komplet. Na ka lënë gjyshja Xhimit. Keni humb skedinën e! Po pse nuk e mbrojtët më? Po jo, na, na, nuk na erdhën gjë në Covid, e la. Po me telefon mo burri dheut e kishit mbrojt. Po jo, na, na, na la gjyshja, pastaj para se ta mbrojshim ne. A i lihet, a i lihet skedina gjyshes se? Po, Ela, Xhimit i vdiq gjyshja, ndërsa skedina i la të dy. Hej, në respekt për gjyshen. Lojtarët e mirë nuk harrohen kollaj. Gjyshja jote, Xhimo? Po si, si ndodhi? Pse ndodhi? Çfarë ndodhi? Ela, po, po, jo katër pyetje të lutem, një boje, se boja tek e tek, se ti e di që Xhimi... Si ndodhi, Xhimo? Po... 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 Ja... Ne... Ne... Po, po shifshim ndeshjen. Po... Ja, Ja, ne... Po shifshim ndeshjen. Po... Ja, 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 ja. Neve, po, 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 shifshim ndeshjen. Po, si që thot Gjimi juj, ma ja, po ishim duke pa ndesh, ndeshje, ne? Në minutën e 36 me një realizim të topit nga e majta drejt portës, aty, aty, Ta ty! Po si nuk the Gjallë, gjallë, tulla, Po si nuk the Gjallë, gjallë, tulla Masja le të lahet, prapë do të thahet Gjeli le të këndojë, sa herë të dojë Po nuk pati re, po nuk vetëtiu, po nuk bubulliu, ziheshim i re. Gjyshja, më gjyshja! Gjyshja! O gjyshe! Ju mat shnetja se trut, jam plevitos. E mbasi e lanë me lot e me qyre, Po e shikoni edhe ju atë që po shikoj unë? Çfarë ekzaktësisht? Ku shënoj? Atë plakën te dera? Atë si gjyshe? Ajo është... është gjyshja ime ajo! E, o njerëz, është gjyshja nga papi, më va, është gjyshja tjetër, më va. O, o, nëna! O shpirti gjyshe. Fiks si te legjenda e Kostandinit dhe Doruntinës. Ti të pas, o shpirti. Është gjyshja tjetër, më është gjyshja nga babi, më va. Po fol, mo Xhimo, fol. Si s'pati si? Hajde takojeni gjyshe, mos më rrini ashtu. Sepse çdo njeri në jetë lejohet të ketë minimalisht deri në dy gjyshe, ose edhe më shumë. Ky është Toni, kjo është burri i Tonit. Me shëndet, nga shtëpia, gjithë mirë, më vjen mirë, më vjen mirë. Alma. Si je nëna, si kalove? Je lodhur, je mërzitur, nga shtëpia mirë. Ke dalë një çik, ke pirë një kafe? Dalim, dalim me shoqka. Po Riçi, ne mban mend me. Ua, po si, ua. Kë që na vishte kumbulla tona. Po kemi qenë shok, mo, që në vegjëli. Vazhdojmë të jemi prapë shok. Mirë me shumë. Hajde ulemi këtu tash nëna. Ulu atje. Hajde du bëfshë se Nëna ulu. Si ke qenë mi nonë e mirë? Po mirë, more biri, mirë, more biri. A je lodhur. Ah, nga pak, si vitet mbi supe janë, nga pak, pak nga të gjitha. Juve t'ju kemi mirë. Juve, o zot. Eh. Ja më nipse. I mërzitur? Mërzita, në shiko nëna, u mërzita. Po, si eh, thot ky shoku im, kur nuk ke njërën, ke tjetrën, thot. Për ke, ke fjalën për skedinat, mo biri? Në me jo, e për, për gjyshet, mi none. Eh, e shkreta, e kam dashur shumë. E kam dashur shumë të zezën, e kam dashur shumë. E di, nëna, e di që e ke dashur shumë. Kur takoheshim, zjarr lëshonte shtëpia. E di nëna e di se herën e fundit unë e lajmërova policinë. E po me dy veta nuk bëhet dasma mor bir. Sa u bë pa u parë mi nëna? Që në vitin 2012 more bir. Që kur lojti, që kur lojti Spanja. E pra për Europianin. E fitoi për Europianin. 3 plus. Kështu që... Më theli mu, pas të njoha dy atëherë. Po të njohve se e ke, e ke këtë kokën na si ytat, tamam, tepkë. Po, ça t'i bëj baba e kam? E, po, ja, i ngjan. Po Xhimo, po ti pse s'na e ke thonë që e ke gjyshen tifoze? Kur isha i vogël unë Platinia më dukej se ishte gjyshi im, kurse Omar Sivori me Boni Berdin, kujtojsha se ishin kunetrit e kësaj. Ça thotë vlla? E ne thoni ju pse bo Xhimi me Juven. Të kesh në shpi këtë mos bohesh me Juven. O nëna, me kë ishit tifoze ju? Me Juven ti. Jo, juve jeni juve, neve jemi neve. Po edhe ne me, me juve jemi. Edhe juve me atë jeni, po që keni bashkë. Fitore atë edhe. Fitore, nëna, fitore. Fitore. Fitojmë, fitojmë. U ftofshim në bythën edhe. Të lutem, shifen çik sa është goli i radhës Juventus? Juventusi, golin e radhës. Prap me skedina ti? E po një pesëmijshe do ta ve unë, o biri. 1.9 e ka nëna. E po vër 20. Për një superbar duhet një super gjyshe. Çik dorën se 20000 lek, ne po na duket 10000 lekë si 500 euro, kena 6 muaj pa e pa. Vër 20. Po ti më pate thonë që nuk do lozje mami, nëne. Eh, po, më është bërë si, si mikrop, më është bërë kështu. Se vetëm ju të rinjtë do, do luani, lozim edhe neve plaka. Kalojmë kohë. Sa zili të kam, o Xhimo. Po ça lojtari ke pasur qejf ti që e dashuroje kur e shikoje të lozte? E dashuronja dhe e ndiqnja vazhdimisht Di Pieron. Di Piero. Di Piero. Di Piero. Ja. Po s'është ky me Ja, ja, ja. Si ça gusto shka. Ja, ja. Zoti mos mos i thuj. Shikojeni. Ua, dhe bluzën e paska me Del Pieron. Nëna je e paparë, nëna. Shumë tifoza, shumë. I mirë është me nëna, i mirë, po karaj çik se mosha. Atë e një tërbota. Pa e ti me nënë po... Shikoje, i shikoje në stadium. Si shkëlqen, shikoje. Keq kuptove. Tarallak. Budalla. Pa nuk të thash gjo moj nëna. Po, po, më keq kuptove nëna. Nuk desha me thonë këtë. Unë me vërtet jam me Interin, pa dhe unë Del Piero në atë kohë e kam dash, po... Ta mi nëne që na vodhën dy kampionatet, ja këta. Kush si po, ka vjedhë dy kampionatet? Ha me na i vodhën dy. Jo, jo, nuk po, i kemi. Jo, nëne, jo. Jo, nëne, nuk i kemi vjedhë dy kampionatet. Lutem shumë. Nuk nuk bëj, nuk bëj. Ama, sa është ndeshja me sa ka vajtur? 2-0. Juvja. Ah. Bravo, ec, Juvja, ec, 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 ec. Po ti me ke thirrur gjithë shoqërinë ti, nëna. I thirra në një rrugë dy punë, more birë, të vrasim dy zogj në një kohë. Ah. Ec aty Juvja, ec, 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 ec. Zonja mirë se na erdhët. Juvja. Nga një kafe raki siç e do zakoni. E, o, ela, o, do. Aman, aman. Rrofshi ajo, pa qa bosh. Shiko, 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 shiko. Juve, shiko, yjet. Për të tyrë, më. A, pa, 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 pa. Që mi bërë edhe neve tifoza, po, po. E ce kape atë topën të në sëritu, shkarravita shumë për topën. Ja, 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 ja. Përshëndetje. Përshëndetje, si jeni? Përshëndetje. Mirë se erdhët. Mas, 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 mas. Po, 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 po. Faleminderit, mi pa. Po si ndodhi mo Xhimi? Pa hajde ça të them unë, ja ashtu. Po se i vuante, ishe sëmura, po jo, si ma, jo, ra tak fak kështu? Ashtu. Po shifshim ndeshje. Nona po më shifte mu, unë shifsha sportin, ajo më shif mu, unë shif atë. Po. Aty, në një moment, në minutën e 36, në një vertikalizim të topit nga e majta, po goli. Kush, kush e bëri, kush e bëri? Italia 3-0. Aty, Aty! Aty! Më fal, Gjimi, më fal, më fal, Gjimi, të vazhdojmë të shikojmë ndeshjen, fal, pastaj do të vazhdojmë prapë më vetë. Eh. Jemi duke parë ndeshjen. Sorry, më çfarë rast të shumin më por sikur jumin Kastile më. Del Piero! E kujdes më. Po kap më vërtet të çmene më çmene. Po çmene më tash. Jo, jo, ej. Del Piero, Del Piero. Ec, ec. Piero. Bravo. Juve, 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 Juve. Le ta shohim se na plasësh Juve. E madhja. E madhja Juve. Juve, Juve, Juve. E madhja. Jo, jo, jo. Mirë. Hajde të e kapëm të lali, hajde shota për gjithë, për gjithë shota. Hajde zemër, hajde. Ai kisha lut 4 plus më më. Hajde të na rosh. Të na rosh ti. Me i godat e sipër. Ama nënë, ka me skedinën ti, ha? Për gjithë. Pa, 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 pa. Hajde, hajde ikim aty te gocat, te gocat, hajde. Hajde, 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 se ka kap një skedin. Hajde, nënë. Hajde, se iku nëna, hajde. Zoti ma vetëm në Irlandë po thon vdekje kështu. Si e ke qenë në për festa vdekje në Irlandë? Si jovi se duhet me qenë se s'bëne? Shota, nënë, shota, shota. Jepi, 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 Oppan Gangnam Style. Nuk flas më deri në fund të serisë. Duke lënë uratën. Faleminderit, duke lënë uratën. Duke lënë uratën. Faleminderit, duke lënë uratën. Po pas lënë uratën. Duke lënë uratën. Faleminderit shumë. Faleminderit. Roni ta kujtoni. Faleminderit shumë. Qeshin edhe qeshin dhe qajnë në në këtë Je jashtëzakonshme. Shpirt, Roni ta kujtoni. Na roni juve, juve, Faleminderit, juve, nonë. mira urime, mira, mira. Faleminderit, ti la rastin Falenderoj. Faleminderit. Ju falenderojmë për shërbimin, për të gjitha. O Zot, të jeni të lumturuar me kaq mos qoftë. Biri shkurt none të keqen. Mos kaq, mo, mo. Qeshet në edhe në këto raste qeshet. E di po, po, po ti qesh shumë të keqen. Qesh edhe ti. E ke pas ves që e gocë e vogël ti. Qeshni, qeshni, Mirë të kjo që ti qesh. Hajde. Miru pafshim nëna. Pafshim, ashtu. Amanet Del Piero, në? Wow, ça gjyshesh. Ej, o Jimmy, ça është urata? Tono, të keqen vllai, na bëjnë një turke të mbledhin barkun se... Po, patjetër Jim. Turken e ke nga lokali, ndërsa kjo është fatura për rakitë dhe uiskit që pinë tifozët e Juves. Shpresoj të ta lej sa më shpejt uratën kjo gjyshe, sa po iku Jimmy. E inshallah të jetë sa më e madhe. O Jimmy, ça është urata? Nuk e di, Alma. Po them inshallah është një gjo për Florinin. Ama se nuk vdesin gjyshet ditë për ditë, burrë, ç'e ke? Gjyshja? Mos plako, gjyshja më! Harrova gjyshen, më re! E di si ka ikë plaku, sikur kishte lënë takim me gjyshen ke varrezat. Po ça, faturën mu ma laje? Po, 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 ty ta la të... Alma, merre një çikë se erdha. Rici! Ori! Rici! Rici! Ai! Mirë faturë që s'pagoi, po më theu edhe panoramën. E kam unë tani? Kam lënë takim për thonjtë. Ti, nga rroga jote e ke. Po ça t'i bëj, po zemër? Gjithmonë kështu ma bën ti mu. Toni. Çfarë? Çfarë? E mirë, ja e mora, e, e fus unë në xhep. Ashtu, kaq desha. Edhe s'kam se ta paguj unë. Të sot, të paktën. E kërceje aty si idiot kërceje. Mos do, se ti më the që... Dhe kush e di sa ke lënë pa shënuar aty? Përkundrazi. Kam futur më shumë. E tash do më duhet t'i paguaj vetë. Vetë paguaj. Hej, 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 aja, o, ça po boni ma? A ka mund të ça po bën? A s'të zor nga vetja këtu, ha? Duam një bar. Ai, lal, le lekët, ku shko ti? Një bar si diku. Ai, më më shumë. Plot A ke kujtime mo? varur në mur të mbytura në Faleminderit, mirë ardhshi, mirupafshim. Në episodin tjetër do të ndiqni. Do të ndiqni apo do t'ju ndjekin? Kjo është çështja dhe ky është qeni. Super Bar.